Këtu në Komaran më quajnë edhe si baba më njohin si baba i zinxhirëve. Për me mreh zinxhirët, tehat e kusave ku i kam atje, po këtu më quajnë goxha që kemi këtu. Që me duhet kemi makinën, me duhet lirë kemi. Po për zinxhirë më thuhet, baba i zinxhirëve më quajnë mu. Se ja këtu Shumë thjesht, s'ka ndodhur tash këtu. Ne jemi këtu në Komaran, te lagja e Zakishve, jemi te servisi Qëndrimi, Qëndrim Nishuri, kjo djali jem, servisojmë të gjitha mjetet e punës, kemi makinat borit, hilta, kusa, kemi motorsharra, kemi të gjitha këtu, i bojmë dhe i pregatisëm, kemi ham shitje, ham blerje, ham i ndreqëm, i servisojmë gjitha i bojmë këtu, i kemi kompletume. Mundemi me gjetë na. Këtu në Komaran më quajnë edhe si baba më njohin si baba i zinxhirëve. Për me mreh zinxhirët, tehat e kusave ku i kam atje, po këtu më quajnë goxha që kemi këtu. Që me duhet kemi makinën, me duhet lirë kemi. Po për zinxhirë më thuhet, baba i zinxhirëve më quajnë mu. Se ja këtu shumë thjesht, s'ka ndodhur tash këtu, shumë vinë me zinxhirë, vinë me mreh shumë, po këtu për 2-3 3 minuta ma shumë deri në 5 kryer zinxhirët edhe veç kem shumë, kërkesa kem shumë të mëdha. Ka shumë këtu, po mu më kanë se më që njohin si ma shumë që i mrehi ma shumë me ta mirë me mrehjen e zinxhirëve aty në trosat ku që të ku i kemi të tehat. Që, edhe ta këtu, që, që edhe ta kënina i kemi të, e kemi to, që është special për këtë punë, kjo. Që, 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 që shkojnë i mrehin dy onë, nuk ban dy onë, do të veç një në onë, gjithë në onën e onë, do të me mreh. Që, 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 nuk e, që, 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 Nuk ban dy onë, do të vetëm këto onë kënejtë. Gjithë vuar vetëm në onën e nënë. Se kënejna nuk ban se dikush i pret dy onë, nuk ban. Për me prej mirë do vetëm në onën e nënë. Vetëm në onën e nënë, kënejna nuk ban në mrejtë. Kënejna s'ban, vetëm ona nënë, se kjo kur ngjitet në moment, kjo veç kjo ona këtu dhe kjo pret. Kjo është kjo kështu. Kjo gjithë bon, tu as nuk e djeg, që speciale për këtë punë. Që, që, ma e sot dush nuk e djeg, Sot dush ma e. Që, që, nuk ka shonë të me djeg. Ti që asë djegë dhe thotë, para po vle. Që, që, që më kam suduar, atë që, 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 që ka morë dhe që, që. Dhe këtu e kemi zotëri Ismetin, na ka ardhë Myshteri. myshteri i juni, i rregull, që na i bjen këtu myshteri, na i bjen tonë, fal Ismet diçka. Unë këtu i bi rregullisht mjetet e punës, është shumë ekspert për këto mjete të punës, nuk priton, dallavere s'ban, punën e ba preciz, që tri vjet ka kohë që i bi këty. Valla jam do i knaqun shumë edhe pa kurrfarë problemi. Myshteria që i kum pru, ata nuk i ndrojnë mo mjeshtrin që jau ka rregullue se janë të knaqun, janë do të knaqun me ta. Valla i ka që tri, tri vjet e gjysë që aty i ka që, që, që i bi këty aletet edhe i rregulloj. Me çmime, çmimet janë real, Çmimet janë të mira, nuk janë qaq të larta, veç mundo, ndoho mirë me ta. Se edhe punën e bojnë të mirë, e bojnë të paqë. Mesazhi im është ata që i kanë mjetet e punës për me rregullue, i orientoj te servisi Qëndrimi n'Komaran, edhe kanë m'u do të kënoqun, edhe kanë me rregullue pa problem, Ça të ka nevojë? Që, që tri vite. Që tri vite, diçka, që që tri vite. Jemi shumë të knaqun, shumë jemi të knaqun. Jam me gjithë djalë, tu me shuk, me jarona, me qështu. Janë të knaqun gjithë, myshteria që vinë. Faleminderit për gjithëve. Kemi, kemi shumë klientë, që pak po kemi shumë. Dhe janë shumë knaqun me neve. Masinat borit, maturat drunve, agregata, gjitha ka pak i kemi. Tilta, takuja që dyne, gjithë. Masinat borit të tashti, e kusat borit është mas sezona është tashti për momentin është kjo e para, tani është tash me rënë shkojnë edhe vinë, edhe paku, e rrugë zetit edhe kalojnë me motor drunve, kemi që për servisojmë edhe motorat e drunve, gjithë ka pak kështu. Na ma qëtu masinat e borit, dhe motorat e drunve, Gjeneratorat. A qërë këtu ku kemi hilta, që këtu ka po këtu me nejtë, qërë këtu bushin, kemi kësi, që gjitha ka pak këtu. Ma shumë se vinë prej gjitha anëve mo sidomos të fshatrat krejt, sa të shka i kemë. Ferizaj, Lipjan, që sa të krejt, çka janë ma shumë të sa të vinë, krejt. Banjë, Koroticë, Drenas, Sadlor, Banjë, në Kës, Gzhdare, krejt vinë që sa të, përreth krejt çka i kemi, krejt i kemi këtu. Gjithë i kemi këtu, komplet. Të mos në rrojnë se i, si kemi çmimet shumë volitshme, pjesë origjinale, pjesë origjinale, jo dallavere, që tu janë. Shumë thonë, shumë jemi të kënaqur, faleminderit, gjithë na falënderojnë. Shumë për besa, shpesh edhe bakshishin na dhonë, se janë shumë të kënaqur. Qështu. Ali, o të pas, të të se di e gjithë. Se sole. Për me mresin gjithë, sa dojnë vetën, nëse çmim s'kërkuna si caktoj, Me dhonë një euro, dikush dy, dikush një, more kërkuj çmim si, si caktoj, kërkuj nëse tham, veç i ka vetë, sa dojnë me dhonë dikush një euro, dikush dy, që që me mrejt të dy euro, kena mja heke, heke pe ku se në gjesë, jam mrejhe, dikush me dy euro, dikush dy, dikush një, dikush, a kërkuj si ham që kash, se s'kem nevojë me pas çmim për tu. Po, në lonë bakshish, korosen me lonë bakshish, shpesh herë 5 euro, atë merret atë krejt, pa di, si, pa di gjysh me spjegu në era rritur në i shmaj tonë, se ata që vinë të janë, unë i quj të shenjtë, se ai që vjen te na me, me bo punën këtu, vjen me një, E ka me kon i knaqshëm me ne. Vallahi, nuk e di unë, për, për sa di unë, nuk besoj që kam kun kërën. Për me mrejtë si gjithë, nuk ma merr menja që kam. Nuk ma merr menja, se kam për zanat, jam marakli në to. Nuk e di pse. Këtë mishtaria që ta, që janë orë më kanë lënë. Këtë emër edhe, tash i, jam marak, po të këtë drejt, i prej me, me gjithë, me qef i prej. E kom pas në dy tre vena, në Shtime, në Lipjan. Po shoh zotin si me shoh punëtorët, burr, drunin e tret, mos kish kush që edhe. Edhe te është në fije këtu që e kish kë qëndrimi këtu lokalin, kqyre shoki jam. Kqyre shoki jam, kqyre. Dur, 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 Lum dora shoki jam. Kuku. Keramika. Mesazh ju çoj atyne që i kanë motorat, mos të ndërrojnë mjeshtrin, te qëndrimi, është ekspert për këto, për këto, për këto sane. Qyr, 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 qyr. Unë na kemi orarin prej tetëve, mëngjes, këtu jemi deri kanë 6 7. Baba ki ka herë 8 dhe 9, jemi këtu se për shkak punëtorëve, që i lonë mjetët që kanë me nejt, ata në punë, vinë prej punë edhe do të me orë. Dhe shpesh herë se kemi edhe shpinë afër këtu, më këna baba ki shpesh herë se na thirrën hajde, edhe vinë prej shpije, pa kurrfarë problemi, i krymë se punëtorët ashtu si zakonisht, i krymë punët e veta, shkojnë me punu ndërtimtari, i lonë hiltin e lonë, motorsharën e lonë ato dhe jemi gjithmonë karshi tyne rrim përballë tyne. Kjo punë nuk ka asnjë ditë pushim, se ndillen krejt nga me prunë, ma shumë të nësë asnjë ditë pushim nuk e kemi. S'ka këtu, dhe e kemi se ndillen vinë krejt, me kanë qenë me kry, të shë kanë puna, ma shumë të kjo punë nuk, nuk ka caktim në një ditë ose Shumë jam i kënaqur, shumë mirë në rregull aty shku, Faleminderit për gjithëve, klientë kësaj kemi të që na vinë, faleminderit për gjithëve, dhe për juve që keni ardhë, që keni gjetë kohë me ardhë, me na vizitu, faleminderit shumë, respekt për juve, për televizionin e ju, faleminderit shumë, ju, nuk ka sharibia, ju, nuk, unë për vetës, me qef të nuk e lëmë me shku, pse e ka punën e vetë, O i knaqun me njerëz, me punën që e banë është i knaqun. Unë për, unë për veti, me qef temi nuk e lëmë me shku. Sikur veni ju nuk ka kërkun. Në, me të gjojnë vete çdo njoni, me punu, tash edhe këtu nuk ka ku me ditë sa, nështë i keq kuptojnë njerëzit, po unë mesazhi jam është konkret që mos me lëshu Kosovën me nejt me punu këtu në Kosovë se E këtu duhet me punu dikush, dikush me, me, me të shora, dikush me ato, dikush në ndërtimtari, me gjonë veten, kisha thonë që mirë aty në Kosovë, jena në vend tonë, për mendimin tem nuk kisha thonë për me lëshu. Mi kemë të punëtorë mirë, mirë njerë jemi shumë mirë, mirë e mirë. Një orë, një orë e gjysë e kënë e nejë qëndrim, një orë e gjysë, ma shumë se të dy orë, me ndrru klipet cilindra që i ka, i ban janë dy orë, një orë gjysë, dhe në dy ma shumë se e kry një motorsharë. Ka të në i pjesë, ka pjesë të që kemë bashkë me i hjeku me ngjesën, ka. Nuk, nuk në kanë duhen e ose me honë vëlla e puna së paske. Vëlla, për krejt Kosovës të që të qeki. Për krejt Kosovës jem në ose me gjithë. I kisha thonë me orë, në të vinë, në të na provojnë të qëndrimit. Të servis qëndrimit në komran, në të vinë, në të na provojnë. Ja shohin edhe vetë, ja kam mesazh që ne t'i binë, ne t'i bravojnë, të kanë me posë, kanë me konë shumë të knaqun. Jam i bindun 100%. Ndodh shumë herë nuk i s'kia s'ka jo diçka si sa shumë farë problemi e krymë edhe ka si raste edhe i pa kurrfarë problemi hiç. Ata njerëz si nuk i kanë kushtet lirisht ne ta vinë te na lirisht pa kurrfarë problemi, ku me konë kryne pa asnjë cent. Që mundësia ka prej firmës Qëndrimi. Jo fjalë, për në të vjenë në të barë realitet, kush duhet. Mirë presim të gjithë, faleminderit për të gjithëve. Zakonisht në për tregje ndryshme prej Gjermanie na vinë shumë, prej sjashtit më shumë, që po, ka prej Gjermanie që vinë prej Austrie, Italie, ka që vinë dhe vinë dhe në rejqit. Shumë faleminderit prej ti, o? Po vallahi as gjysë ore, çfarë? 40 minuta që aty s'ka bo ma shumë. Ja kanë rru me klip, komplet, me ule, me çka ka. Mjeshtër i fort, fort. Ju çoj mesazh te Qëndrimi kush keni mi ndreq motorra, naj kusht zborit. Hajde ne keni derën çel, është mjeshtër i mirë, edhe ju respekton fort, edhe çmimin nuk e ka të shtrajt. Doshi me kry punë.